Gjermania thot se ka provat pamohueshme që udhëheqësi I opozitës ruse Aleksei Navalni është helmuar, sipas autoriteteve gjermane që ndoqën gjendjen e tij shëndetësore, pasi Navalni u soll me urgjencë për kurim nga Rusia, ai është helmuar me Novichok, I njëjti agjent nervor që Britania thot se u përdor kundër ish spionit të dyfisht rus dhe të bijës së tij në 2018 në Angli. Zoti Navalni ka treguar shenja përmirësimi ditët e fundit dhe personeli mjekësor I hoqi dje aspiratorin e frymarrjes. Por dëmi në marrëdhëniet mes Perëndimit dhe Kremlinit nuk ka përpasur përmirësim për një kohë të gjatë, thot Nikolaj Petrov, kreu I qendrës për studime politiko-strategjike. Начиная с этого отравления и полного нежелания. Keqësimi I marrëdhënieve filloi me helmimin, me rezistencën qoftë edhe për hapjen e një hetimi sa për sy e faqe. Duket sikur disa njerëz në Rusi janë të irrituar nga fakti që flitet për helmim, jo nga faktet që ka ofruar Angela Merkel. Nga të gjitha këto pritet një përkeqësim I shpejtë I marrëdhënieve të Rusisë me Perëndimin, të cilat prej kohësh kanë qenë të acaruara. Përkeqësimi, thot zoti Petrov, mund të marrë trajta nga më të ndryshmet, që nga diskreditimi I publik deri tek goditja e interesave financiare të Kremlinit dhe individëve të afërt me presidentin Putin. С исключением России и российского руководства из каких-то политических клубов. Rusia mund hiqet nga bordet udhëheqëse të disa klubeve politike, po ashtu Perëndimi mund vazhdoj hetimet antikorrupsion të filluara nga Navalni. Në Zvicër, në Britani e vendet të tjera, hetimet kanë dëshmuar se përfaqësues të elitës ruse kanë depozita me para dhe zotrime të siguruara përmes korrupsionit. Mendoj se pasoja do të jenë sistematike dhe afatgjata. Por për Kremlinin kërcënimi kryesor do të vijë nga brenda, thot ai. Vitin e ardhshëm do të ketë zgjedhje shumë të rëndësishme për parlamentin rus, Duma. Vazhdon të bjerë besimi tek autoritetet. Navalni ka dëshmuar se është I aftë të konsolidojë forcat e ndryshme të opozitës, gjë që përbën kërcënim serioz për Kremlinin. Ndryshe nga manipulimi I votave në Bielorusi, ku popullata u hodh në protesta masive, një incident si helmimi një figure të opozitës nuk rezulton dhe mos në demonstrata publike. Por, thot analisti Nikolaj Petrov, është gjithsesi një goditje e rëndë për besimin e publikut dhe mund të sjellë një kundërpërgjigje dërmuese politike në të ardhmen për regjimin e presidentit Putin.